haxhin, apo je tu e pregadit për kur? Haxhi, a të vyn kur kthehesh në Kosovë? Jo, s'të vyn në haxh. Ti atë haxh je duke paketu, kur bjen n'vorr, e atëherë nxjerr. Han pi tina, kushtimisht, apo se gjin të vyn, kur njeri gjallë han pi tina, kur se të vyn, namazi e çela. Thot, mos u bë si ai që ka pregadit për udhëtim të gatë, ushqim të freskët. Hala po dal për ju ka prish ushqimi apo. E çka han ai kur shkon atje apo? A keni pa ushtar për shembull nuk marrin ushqim taze të nxehtë. Jo, është i paketum që një muj ditë bën apo, sa i ka me shku në mal. Apo, se sa sa të rrin ai nuk prishet apo, se qasi ushqimi duhet. Atë bëne haxhin tënd ushqim po tash në të ky flet në atë kohë s'ka pasi paketime, po pe kthejnë kohën tonë të paketum në qatë mënyrë që s'ka afat skadence, ti të qesh në ahiret apo s'prishet apo. Ama hala pa u kthy subhana pi haxhi me e prish. Ka do ushqime ka pa, si se han me herë prishet apo. Në më është natyra e tij që është apo. Dhe mos e prish, bëne paketum të tillë që s'ka afat skadence, derisa të takosh Allahun xhelle ve ala. Kurrë s'prishet apo. Ajo që e prish të nderuar haxhin është riaja, është syfaqësia, është arroganca, zullumi, padrejtësia, vetëpëlqimi. Mos e prish, ruje. Nëse je duke paketu për udhëtim, për me marrë me veti. Që kjo duhet apo?